Një pjesë e studentëve të Universitetit të Luiz Gurakuçi vazhdojnë të qëndrojnë të ngujuar në ambientet e rektoratit. Ata kërkojnë që rektori të hedhë në fletoren zyrtare vendimet që u ka referuar, ndërsa apelojnë për mbështetje nga ana e pedagogëve. Por rektori nuk po nërmerr hapa konkret në favorin e studentave, dhe për këtë arsye ne do të kërkojmë edhe një ritakim me rektorin për t'i kërkuar se pse nuk po nërmerrën këto hapa në favor studentave, për sa i përket këshillit edhe mos kthyres një përgjigje për sa i përket kërkesës dytë për 25 pikë kredite që është detyrim ligjor. Për sa i përket ditës sonë ne kemi shpall zgjedhjet për të faktuar shumicën që kërkojnë bojkot edhe protestë. Por duke pa vendimin që u mor nga asambletë e Universitetit Tiranës që pedagog kanë vendosur një ultimatum për të dalë në krahun tonë. Kjo arsye na, domethënë, na vendos pikpyetje për këto zgjedhje. Prandaj gjithë studentat janë bashkuar për të vendosur nëse do të mund të realizojmë këto zgjedhje apo jo. Për një aktuali kërkesave për këshillin studentor për shkarkimin e tij edhe për pikët kredite, të cilat nuk kemi marrë ende përgjigje. Ne jemi këtu për pritjen e dy kërkesave, si edhe për të thënë rektorit që deklaratën që Fakulteti Ekonomike ka nxjerrë në favor të studentave, ta nxjerrë në fletoren zyrtare, sepse ai përsëri po fillon të bëj veprime për të penguar ngujimin edhe gjithsesi po na e pengon edhe më shumë, na e vështirëson duke mos kemi pedagog që janë deklaruar për të na mbështetur edhe i presim me datë një shkurt. Studentët janë në dilemë nëse do të ketë zgjedhje për këshillin studentor apo jo, pasi mbështetja e pedagogëve ndryshon rrjedhën e situatës. Vendimet e tyre varen edhe nga zhvillimet që bëhen në qendër. Megjithatë, studentët presin mbështetjen e pedagogëve në protestën që do të bëhet me datën një shkurt.